Ajo është aktore humori, prezantuese televizive, një figurë shumë e dashur për publikun. Ka realizuar karaktere dhe role që do t'i mbahen mend gjatë. Së fundmi, luan në shfaqjen Indian Party në skenën e qendrës Kristal. Ftoj në living room Delinda Disha. Mirë se vje, çfarë kënaqësie. Mirë se të gjeta. Nga festa e beqarisë e Mikeshës, drejtë në living roomin e Vision Plus. Faleminderit që gjete kohë. Kënaqësi. Jemi bërë një grup shumë i mirë, shumë i këndshëm, vajza, shoqesh, Mikeshash, po edhe aktore shumë të mira. Dhe gjithë kasti është me vajza dhe gra. Po, me vajza dhe gra. I vetmi bashkëpunëtor në ekip është bashkëshorti. Po, vetëm Eldo. Vetëm Eldo dhe jemi ndjerë shumë mirë. Unë bë vite që bashkëpunoj me Eldon, ne kemi punën edhe në televizion, por bashkë, gjithmonë bashkë. Më pyesin shpeshherë, është e lehtë, është e vështirë, është e pamundur, ndoshta edhe shumë çifte të tjera tregojnë eksperiencën e vet, por dhe eksperiencat janë të ndryshme. Janë të ndryshme sepse njerëzit janë të ndryshëm, por ne ndihemi shumë mirë dhe na ka shkuar shumë mirë. Eldo është përshtatur shumë mirë dhe me gocat. Shumë prej tyre i njeh që nga akademia, sepse kemi dalë nga e njëjta shkollë, por edhe nga bashkëpunimet e tjera që ka pasur të mëparshme. Me disa prej tyre jeni edhe Mikesha shumë të ngushta, të rrethit afër. Të rrethit afërt, jemi shoqe lagje, jemi nuse lagje. Kështu që mirë, mirë, një atmosferë dhe një grup shumë i mirë. Dhe është pritur mirë, keni dashur që të jetë në një ambient më intim, i ndjen më shumë ashtu të gjitha reagimet e publikut. Mua më kishte munguar, me thënë të drejtën, duke qenë tani u bë gati prej 3 vitesh që unë jam në pozicionin e moderatores dhe më kishte marrë malli, ndonëse lashë mbrapa një tjetër komedi, një shfaqje, një bashkëpunim, po me regji nga Madi, nga Mikesha ime. Publikun e dua, është pjesë e pandashme e jetës time, derisa të kem frymë unë do ta kërkoj dashurinë, energjinë, duartrokitjen e tij. Që publiku nuk t'i ka kursyer asnjëherë. Ja, po shohim edhe një foto shkëputur nga shfaqja juaj. Fest indiane. Po, Indian Party. Po, një fest beqarie, vetëm me gra, të cilat flasin, tregojnë eksperiencat e tyre, pra flasin për burrat. Po. Po dhe jo vetëm për burrat, secila ka atë hallin e vet, atë problemin e vet. Mirë, po duke qenë se rrethana është e tillë, pra është një fest beqarie dhe të gjitha këto pinë, dehen pak dhe në deje sipër imagjino çfarë mund të presësh nga një tuf grash. Dhe nusja nuk erdhi asnjëherë. Po, është shoqja jonë e cila nuk vjen asnjëherë. Nuk vjen kur, ajo na ka përgatitur edhe një surprizë që është striptisti. Pra imagjinoni se çfarë batutash, çfarë momentesh fantastike ka gjatë komedisë. Të gjeti ty gjinia e humorit apo e kërkove ti? E gjete ti? Kur del nga akademia, ti përgatitesh për të gjitha zhanrat. Si për komedin, si për dramë, si për tragedi. Mirë po ndodhi, fati im ishte pasi fitova audicionin në një spektakël humori. Edhe njerëzit, edhe publiku, ndoshta më profilizojnë si të tillë, por jo se unë nuk luaj, ose nuk interpretoj do të dramën apo tragedin. Për kundrazi, them që ndonjëherë mund të jemë më mirë në dramë ose në tragedi. Po ka një rol që e ke dashur të ta propozojnë? Janë shumë në fakt, ka shumë role të kryeveprave botërore, por edhe veprat mira shqiptare që do doja t'i luaja. Megjithatë, kjo është fat, sepse varet kush të propozon, cili është regjizori, çfarë pjesë ka, qoftë në film ose në teatr. Je ke qartur që nuk e ke eksploruar gjininë e dramës, të tragjedisë? E ke qartur jo, po e pres. Po e pres më trokasi, unë jam e përgatitur në çdo kohë. Dhe tani po e thua edhe me zë të lartë. Si qëndron televizioni dhe aktrimi tek ti? Televizioni është një makineri gjigande, do të thoja unë, e cila vetëm prodhon dhe nuk di të ndalet. Ndërsa aktrimi është një pasion brenda meje, po besoj edhe brenda çdo artisti që lind vjen në jetë me atë foshnjën, me atë njeriu dhe është i destinuar ta ketë gjatë gjithë jetës së tij. Kështu që është diçka e pandashme. Nëse do të thoja ndryshim, ta lehtëson më shumë punën në televizion. Është më lehtë. Ta lehtëson më shumë punën. Çfarë do lloj profili, po flasim edhe si aktore kabareti, edhe si moderatore. Është diçka që ti e ke plus edhe ty të lehtëson që ti ta shfaqesh veten më mirë në shumë dimensione. Është e lehtë të jetosh si aktor në Shqipëri? Nisur nga eksperienca ime, do të thoja
E letë, nuk është shumë e vështirë. Mund të të them që kam pasur fatë, ndoshta kam qenë e pregatitur profesionalisht kur ky fat do të vinte, do të trokiste, por mund të ketë edhe shumë aktor të tjerë që thonë që shumë e vështirë. Realiteti ku jetojmë tani, për shembull, një problem është që nuk ka shumë salla teatri, po flas për aktorët e teatrit. Ndërsa për aktorët e televizionit, kush profilizohet është mirë, e dim të gjithë, e kemi thënë, pagat e televizionit janë shumë herë më të mira. Se sa ato të teatrit që ti mund fitosh me projekte private, por duhet të dish çfarë kërkon. Pra, nëse ti vë qëllime vetes, nëse ti ke ëndra, nëse ti thua unë do shkoj deri këtu, unë dua të arrij këtë, unë dua të jem kjo, unë dua që pas 5 vitesh të kem këto gjëra në karrierën time, në CV-n tim, ti ja del. Nuk është asnjë gjë e pamundur. Duke se të kanë ndikuar roli se po flet si motivuese. Po, jam dhe një trainer coach aty. Se jam një trajnuese, po Eleonora ashtu është, por në përgjithësi edhe unë kështu si del, natyra ime, jam shumë optimiste, besoj, vendos vetes qëllime, madje po të vish në shtëpinë tonë do të gjithmonë një blok tek komodina që unë me Eldon e mbajmë të dy edhe vendosim qëllimet, detyrat dhe realizimet që ne do të bëjmë për gjatë muajt, për gjysmën e vitit edhe për një vit. O sa e bukur. Dhe kur i shohim që i kemi arritur, nuk e besojmë, themi wow, realisht e arritëm dhe këtë. Po ndiqni këto ritualet me stilolaps të kuq apo po, nuk ka... Unë po ta shikosh duart, akoma i kam me stilolaps, jam shumë pro stilolaps edhe sot. Po, edhe sot e mbajta një shënim. Qëndrojmë një moment tek familja. Je e gëzuar së fundmi me një djalë, po. Mami i dy djemve. Mam Çunash. Ka ndryshuar disi marrëdhënia me bashkëshortin, tani që familja juaj është bërë më e madhe? Do të thoja që është përforcuar akoma më shumë. Nëse familja sa vjen edhe shtohet edhe zmadhohet, sigurisht që edhe përgjegjësia është më e madhe, pra neve na duhet që të sakrifikojmë, të punojmë për 4 veta pa. Tani dhe jo për 3 veta, kështu që përgjësia është më e madhe. Por, ditë të them që jeta ka ato stadet e veta, ka ato fazat e veta, pra, ndryshe ishte marrëdhënia jonë kur ne ishim qift, ja, ishim pa fëmi. Edhe një foto familjare të uajem, shumë me ëmbër dhe bukur. Faleminderit, kjo është foto e parë që bëm familjarisht pas lindjes Kostandinit. Siç po thoja, jeta është tre stade, Bruna. Pra, ndryshe ishte marrëdhënia jonë kur ne ishim një çift, kur ende nuk ishim bërë prindër. Pastaj, sikur ndihet që për ta plotësuar, për ta shtuar dashurinë, është e nevojshme që këtij çifti t'i vijë një fëmijë në jetën e tyre. Pra, këta të bëhen prindër. Pastaj, kërkon edhe një bekim tjetër. E sheh kur fëmia rritet, dasantini që kërkonte një motor ose një vlla, pra, çdo gjë me stade. Ti e kupton që duhet ta zgjerosh familjen tënde. E ke thënë shpesher që ke dashur gjithmonë të kesh një familje të madhe. Po, mundësisht 11 çunas, po të çuna. Jo, edhe me vajzë do isha shumë e lumtur, se unë vi nga një familje ku ne jemi 3 motra, dhe jam shumë e lumtur për këtë. Jam e bekuar që jam motra e fundit, më e vogla, po jam e bekuar që vi nga një familje të tillë, sepse si motra e vogla dhe e përkëdhelura. Jo, nuk kam dhe aqe përgëdhelur, nuk kam plotësuar të gjitha, po nuk jam e përgëdhelur. Në fakt nuk dukesh një person që të pëlqen të lidhatojnë gjatë gjithë kohës. Po, por dita marrësh qendrën e vëmendjes. Unë dua të përgëdhel, po të më përgëdheli nuk e di më vënë në siklet. Të shohim disa foto tuaja. A të ndihmon bashkëshorti në punët e shtëpisë? Si ndani punët e shtëpisë me njëri tjetrin? Edhe për punë shtëpie nuk ja thot fare, por ditë të them që për të bërë pazaret, a këto më ndihmon. Bën pazaret. Po me çunat të kanë ndihmuar ja ato gjërat e vogla fare të thjeshta. I ka ndruar pelenat e tyre ndonjëherë? Jo, pelenat nuk e ka bërë, por të paktën për 2-3 orë më kanë ndihmuar duke e marrë çunin, pasi ja kanë bërë të gjitha gjërat gati në çantë, i kanë nxjerr. Për shembull, ja ju e pat në foto që ishte dasantine me motor, që është edhe një nga pasionet e dasantinit, ndoshta i kanë ngjarë dhe Eldos, nuk e di, po të dy vdesin për makina, motora. Induktuar ndoshta nga babai, patjetër. Po, dhe kështu që do e merë, nxjerr pas dite ose para dite, varet si e kemi kohën, ai kalon goxha komenton, ndërkohë që unë merrem me ndonjë punë të shtëpisë ose me ndonjë takim pune që mund të kem. Cilat janë rutinat nga të cilat nuk do të heqësh dorë? Puna,
gjërat e shtëpis, pra marrëdhënia që kam me fëmijët, ti përkushtohem. Dasantinin e kisha në after school, mirë po, jo se jam egoiste, po do doja shumë që ai kur të rritej të kishte në kujtime ato ditët ku me mamin mësonte shkronjat e para. Pra do doja ti kishte në kujtimet e veta ato ditë. Dhe un prandaj kam sakrifikuar shumë që të jem un ajo e cila do të jap një dorë, do të jap një ndihmë që ai të filloj të mësoj, të kuptoj gjërat, të arrij të lexoj. Nga këto gjëra nuk do të isha kur dorë. E thua është sakrificë, dhe sakrificë ka qenë vërtet. Je rikthyer në punë shumë shpejt pasi ke lindur edhe djalin e parë edhe djalin e dytë, por nuk e dashur të mungosh në momentet më të rëndësishme të ditës tyre. Ti e di si është puna jonë, ku je tani nuk je pastaj, ku del një reklam, ku del një shfaqe, por unë jam munduar t'i ruaj balancat dhe them se ja kam dalë. Mund t'ja kem dalë ndoshta edhe prej ndihmës që kam nga mami im, të cilën e falenderoj shumë, se po të mos kisha mamin, ndoshta do kisha hequr dorë nga profesioni, nga pasioni, nga puna edhe nga shumë gjëra të tjera. Nga disa gjëra patjetër. Do doja që ta kthejmë edhe një herë vëmendjen tek profesioni. Marrëdhënia me artistë të tjerë, marrëdhënia me aktorët që ke krijuar ndër vite, tashmë janë më tepër se sa një dekadë në... Po, gati 10 vjetë. 10 vite, 10 vite. Në spektaklet të ndryshme. Dhe cili është ai aktor me të cilin ke një marrëdhënie shumë të afërt edhe shumë të mirë? Shiko, e di si është kjo puna jonë, ajsa të afërt bëhemi në punë, në projekte që mund na lidhin, aq edhe të largët jemi njëkohësisht, sepse është vetë profesioni i tillë. Pra, ty të bashkon projekti, ti duhet të familiarizohesh aq shumë, sepse ndan pjesën më të madhe të kohës, por njëkohësisht edhe largohesh, se profesioni jonë kështu është. Është një oqean shumë i madh ku secili do të mbijetojë edhe të dalë sipër edhe të dominojë. Kam goxha shoke dhe shoqe që i ruaj relatat, por kur të lidh puna, jeta është bërë aq shumë e shpejt, aq konsum sa ti realisht nuk e gjen kohën, vetëm nëse ty të lidh sërish interesi i punës ose një projekt, ti ritakohesh me. Ritakohesh me të njëjtin respekt për një tjetër. Më ndodhi që kur kisha në një nga netët e shfaqjes, erdhi kolegu Egleni, Canja që e njohin të gjitha, ishte rraun, erdhi me gjithë të shoqen, me anën, dhe pan shfaqjen dhe mbas shfaqjes ne konsumuam diçka dhe shqyqyr që u bë marë, u bësh faqa, tha e gjime anë që u takuam, se kishëm shumë ko pa u takuar. Thjesht çfarë ndiqemi në porrjete sociale dhe ndonjë telefonat ose në një shkrim WhatsApp për festat, për evenimentet e ndryshme që mund të ketë gjithë se cilë. E vlerësoj shumë sinceritetin tënë. A ka një aktor ose aktore me të cilin nuk do doje të bashkëpunoje më? Pra edhe nëse të lidhte një projekt, do ta refuzoje. Unë e di që ti do një emër, po unë edhe mund mos dua, por unë e duaj shumë këtë profesion, sa nëse regjizori më ka zgjedhur që unë të kem partnera ose partnere një person të cilit unë nuk i flasë, nuk shkoj mirë, kam pasur fërkime dikur, unë do ta dua, unë do ta pranoj për aq kohë. Emër nuk mund të t'jap, se që të them dhe për çfarë të tregoj, se i njëti proces ka ndodhur. Okej, kanë qenë ato mos marrveshjet, por në fund fundit numri është bërë, shfaqja është dhënë. Dhe kanë dalë shumë mirë për hir të vërtetës. Po. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për atë që i është ofruar publikut. Një aktor të brezit tënd që e vlerëson shumë, aktor ose aktore? Unë do të vlerësoja Rezart Veleshnjën si aktor. Është kam pasur fatin të punoj, e them kam pasur fatin, sepse kemi bërë, kemi realizuar numra dhe figurat jashtëzakonshme që edhe sot publiku i mban mend dhe kur jemi në rrugë na drejtohen me emrat e atyre. Respekt kam shumë edhe për Albano Bogdon, djalë edhe një artist i kompletuar. Kam shumë edhe kolege, kam të gjitha të mira janë, se po ti përmend të shemrin, do thonë pse s'ma the dhe mua, kështu që nuk duhet të ngelet qefi as njërës. Besoj ka qenë fati ndërsjellët si me Rezin edhe me Albanon dhe respekti besoj që është edhe nga ana e tyre dhe vlerësimi për ty. A e ke parë Fermën VIP?
E kam djekur ajsa kam mundur, më shumë nga rrjetet sociale, nga videot e shkurtra reels që hidhen, dhe është një format shumë interesant për atë shosh artist që përballen me jetën e fshatit, me vështirësitë që ka fshati, se nuk është punë lehtë që ti të jesh një fermer. Pra të largohen nga ajo jeta e luksit, nga ato të mira, nga ajo reati që mund t'i kishte krijuar vetes gjithë secili, është një realitet krejt ndryshëm dhe është fani. Pra krijon humor, krijon kënaqësi, të tërheqë vëmendjen për t'i parë si qysh tek do e përballojnë, jo. A do i thoje po një ftese për tek ferma VIP? Jo. Se? Do i thoja jo, një ftese e vërtetë. Se do i thoja jo? E para, unë kam shumë qëra të rëndësishme të cilat nuk e le dot. Unë nuk largohem dot nga familia ime, nga fëmijët e mi, nuk e le dot punën, nuk i le dot gjërat që më lidhin jashtë që kam. Shumë veta ma drejtojnë këtë pyetje, ti duhet jesh, deli ti me karakterin tënd do t'ishe shumë interesante po t'fute, deli ti do t'i bëje zbor, do t'i ka komente, edhe thash e theme nga më të ndryshmet, por ja. Ja. Sepse e gjen veten shumë të zënë edhe t'angazhuar në këtë moment të jetës tënde. Ferma VIP mund të ketë disa sezone, kështu që asnjëherë nuk i diet. Kur mos tuaj kur? Kur mos tuaj kur? A ka persona të tjerë të cilët i ndjek tek Ferma VIP që ke marrëdhënie? Ka shumë, unë kam xhan që në jetën për shembull e kam shumë xhan, Mariana Kontin shumë xhan, Renisin shumë xhan. E kam të, po... I paske të gjithë, shumë gjanë. Shumë gjanë e kam të gjithë. Ndodhë një gjë e çuditshme me ne njerëzit artista, se VIP-a është fjale madhe, po VIP-at që jemi, kur hynë aty, nuk e di se të shkryon një mburoj edhe duan si kur të nxjerri një pjesë tjetër të personalitetit. Ndërkohë që unë do kisha mendime që po t'jen vetë vetja, Ata do ishen shumë herë më të dashur dhe shumë herë më të pëlqyer. Cilat janë projektet e tua? Si të gjen kjo verë? Vera do më gjej më pranë familjes, sepse ne do marrim pushimet në punë, do marrim sezonin e verën, mbyllin e sezonit, do mbyllim edhe komedinë, shfaqet, sepse kemi ndërmend të bëjmë edhe turne në përrethe. Kështu që kjo verë mua më gjen të përkushtuar totalisht për bashortin dhe dy fëmijët e mi. Pushimet i bëni në Shqipëri apo jashtë? Bëjmë edhe në Shqipëri edhe jashtë, por kam përshtypjen këtë vit duke qenë se Kostandini është shumë i vogël, ne nuk mund të lëvizim dot jashtë, kështu që do zgjedhim jugun e Shqipërisë, perlën tonë shqiptare. Unë uroj që të jetë një sezon i shkëlqyer, verë e bukur dhe një sezon i mrekullueshëm, kur të rikthehesh me energjinë edhe ato rutinat e vogla që të kanë munguar gjatë këtyre muajve, sepse normalisht angazhimet edhe puna bëjnë të vetën. Ishte shumë kënaqësi që u ndale sot në Living Room-in e Vision Plus. Kënaqësi edhe për mua, Bruna, muhabeti dhe biseda shkoi vaj, themi se kemi bërë një intervistë shumë të këndshme, të cilën do ta ruaj si një kujtim kur ta rishoh kohë më pas. E vlerësoj shumë, faleminderit shumë. Të vlerësoj si aktore, siç të vlerësoj shumë në interpretimin e shumë roleve që njëri nuk i ngjan tjetrit, por je absolutisht një imituese e pa konkurueshme, do të thoja, dhe për të gjithë ata të cilët ndoshta kanë patur dhe ndonjë hatërmbetje aty këtu kur ti i ke imituar, unë dëgjoja këto intervista dhe thoja, ua sa i natë më vjen, po si su bëra aq e madhe apo aq e famshme, sa të më imitonte një herë Delinda. Do të shoh. Mi që jemi këtu. Jo, mi që jemi këtu. Tani për tani nuk të imitoj dot, se nuk është se kemi ndetur shumë, sa u takuam, duhet pa kohë ta studioj, të vëzhgoj. Po, gjej rastin, unë jam e mendimit që këto ciklet e kabaretit e kam mbyllur. Ftoj të gjithë producentët, ja ku janë aktorët më të mirë, ju i keni për rreth të komedis. Ta mendoj njërë një format humori të ri, të risjell në një formë krejt ndryshe, të moderuar, të ndryshuar, të përshtatur me të gjitha ndryshimet, sepse kabareti e kam mbyllur ciklin e vetë. Ti marri aktorët më të mirë, sepse janë aq shumë njerëz që më shkruajnë Delinda kthej humorit mirë, po duhet programi i humorit që të kthehet Delinda dhe gjithë brezi ose ajka e aktorëve më të mirë të komedisë, pra të mblidhen bashkë dhe t'ju kënaqin juve, t'ju falin të qeshura.
Kjo është një thirrje për producentët, uroj të ketë shkuar në veshin e duhur. Dakord me Rushe? Rushe, do pim kafe! Mirë Rushe! Duhet të përshëndetem këtu edhe me shikuesit e Living Room. Ju uroj një fundjavë të mrekullueshme. Miropafshim. Faleminderit Delinda. Thank you.